Gazetarët Ky po e din. E pyetën gazetarët, thanë, çka nëse nuk ta pranoj, tha, nëse nuk ta pranoj, tha, vazhdoj. Ky e din thellë në vetvete që dorëheqja është akt moral, politik, personal. Nuk ka dorëheqje kolektive. Nuk është dorëheqja kolektive, është ma shumë formë për sistemet e kalume moniste, socialiste, komuniste, se sa në demokraci. Në demokraci dorëheqja është krejtësisht personale, edhe kur vendosi me dhonë dorëheqje nuk ka ma njeri tjetër, përpos fuqive vis major që janë jashtë nesh, që mundet me ta ndalu. Problemi me Abdixhikun është që nuk po e merr si humbje. Po po e merr si punë e madhe që aty një pesë deputet jemi mangut, po gjinë me dy qysh. Që him aty në pazare, muj me hi në koalicion, A munden muj me zgjedh A presidentin. munden me hi në koalicion? Munden me hi, se munden me hi, po me një kusht, kushtim. Nëse atë kusht e për.